Zoti Rama, jo, dy raunde u doqën pas një kandidat. Po. Keni vullnetin për raundin e tretë për një emër konsensual me opozitën? Tani. Duhen dy për tango, thonë. Kështu që mund të bëjmë tango vetëm. Nga ana e partisë së kemi partner. Zoti kryeminist, ditën e sotme ka pasur një kërcënim nga ministri i jashtëm grek, nëse Shqipëria hap çështën e pronave të çamë në Greqi, atëherë do ta bllokoj me anë të vetos integrimin e Bashkimit Evropian. Kishit mundësi ta diskutonit këtë çështje me ministrin e jashtëm? Nuk duhet bëj deklarata që janë ushqim për mediat, dua thjesht të them që ne jemi në një fazë shumë të avancuar dialogu, bashkëpunimi, mirëkuptimi me fqinjët dhe jemi bindur që ne do t'ja dalim që të realizojmë atë që kemi qëllim, që ta çojmë të marrëdhënien në nivel tjetër duke i trajtuar me shumë respekt reciprok të gjitha çështjet e mbetura. Zotë Rama, në raundin e tretë nuk do të ketë dakordësi me spalve. A do të ne tregoni të paktën si grup parlamentar i Partisë Socialiste një profil më të qartë të kandidatit të ardhshëm për presidentin e Republikës që më sa duket do të vinë nga pala juaj? Jam shpjeguar disa herë të çështjet e profilit. Merren me profilin ata që nuk duan të merren me zgjidhjen. Zgjidhja është një njeri i cili të përmbush detyrimet që ne kemi ka shi shqiptarve për ta çliruar të zyrë nga kletrat dhe shkuarës dhe për ta normalizuar raportin e presidentit Republikës me kushtetun. Keni menduar një emër ju se këtë do të votoni për president? A ka një emër kënjë njëri? Jo, natyrisht po të kishim vendosur, ne do ta kishim shpallur dhe ishim këtu dhe pritur që ta votonim. Ne nuk kemi vendosur asgjë. Ai kemi ndjekur të proces me durim, duke dëgjuar të gjithë, duke dëgjuar dhe lloj-lloj çuditësh, por kemi gjithmonë më shumë të qartë që s'kemi partner, s'ka partner. Zoti Rama, po pse nuk zgjidhni të bashkëpunoni me opozitën duke propozuar një emër konsensual, edhe me vota, edhe me firmat e deputetëve të Partisë Socialiste? Çfarë më thonë kjo? Për ta bërë më të besueshëm edhe procesin, pasi nga pala tjetër nuk ka besueshmëri për sinqeritetin tuaj në këtë proces. Politika është ndërveprim, politika është dialog, politika është shah dhe në gjithë ato që politika është, fjala nuk kam besim, prandaj po hikën drejtin pa ditur, nuk është politikë, nuk ka lidhje me politikën, është diçka tjetër, po s'është politikë. Unë kam sjell disa herë shembullin ton kur ne ishim në opozitë, kemi pasur dy zgjedhje, kur unë kam qenë në drejtimin e Partisë Socialiste, një zgjedhje ku ne nuk i kishim votat për të zgjedhur presidentin, por kishim mjaftueshmërisht vota për ta ulur në tryezë palën tjetër, sepse në atë kohë ishte sistemi me 84 vota në të 5 raunde, dhe një zgjedhje tjetër kur ne s'kishim vota dhe ishte sistemi siç është sot. Dhe ne përsëri u ulëm, diskutuam, dhëm opsione, dëgjuam opsione, nuk ram dakord në fund, ata votuan në atë që donin dhe mbaroi puna, por ne nuk humbëm në atë proces. Humbi zyra e presidentit, nëse mund ta them, humbi institucioni, por nuk humbëm ne. Kështu që opozita nuk është aty për të imponuar o kështu si të mundos ka, opozita është aty për të bërë përpjekjet e veta, siç kemi bërë ne. Nuk duan t'i bëjnë, është puna tyre, ne nuk i detyrojmë dot. Zotë Rama, ju ndjeni fakti që Ilir Meta në datën 25 korrik do të jetë pjesë e opozitës, sepse pak na kështu ai kështu ka deklaruar që në shtator në sezonin e ri politik. Ka qenë asnjëherë, nuk ka qenë asnjëherë asgjë tjetër përveç pjesë e opozitës. Në kaq pak ditë që ka ngelur si do ta identifikoni emrin e ri presidentit të Republikës, duke qenë se ju thoni që nuk e keni një emër. Nga zëri mu duk zë i njërë, po nuk të shof kush je se nuk të bje drita. Me gjitha të pytja është qytetërisht shumë korrekte. Ajo që ne do bëjmë është që do presim në raundin e tretë, dhe pastaj nëse do tjetë përsëri një rezultat, do mblidhemi dhe do flasim konkretisht me përfaqësuesit e Partisë Socialiste,
në kryesinë e partisë, pastaj do të drejtohen grupe parlamentare, pastaj do vim në sallë, sigurisht në duelin vendin pa president, kjo nuk diskutohet. Merrni në konsiderat emrat që kanë dorëzuar në zarfë deputetët e partisë socialiste? Ambrozia u edukua plotësisht.